Gjysma e dytë e muajit gur duket se po rikthehet normaliteti në lëvizjet e udhëtarëve me tragjetet e linjave nga dhe drejt portit të Durrësit. Sipas autoritetit portual, gjatë periudhës janar-korrik, tragjetet e dy linjave që lidhin qytetin me Barin dhe Ankonën kanë kryer 545 lundrime gjithsej, me afro 240.000 pasagerë në total. Referuar këtyre të dhënave, numri udhëtarëve duket se është rritur me 72% krahasuar me një vit më parë kur lundrimet u pezulluan si pasojë e masave kufizuese anti-Covid. Korriku duket se ka ndikuar në rritjen e numrit të udhëtarëve, duke bërë që tragjedit të kryenin nga dy lundrime përgjatë 24 orëve, nisur nga prenotimet e shumta të udhëtimeve nga Italia drejt Durrësit.